Zoti kryetor, unë edhe herë po kthehen aty pika bazë, me që po i përmend milionat. Mirë shumë që vinë milionat, na secili u gëzohet milionave. Po ndashta një herë, kur morë burri dhe ose ki drejtorin afër teje, cili çato 3 milionë gjysë si ka harxhuar i ka kthy gjysën qeveri, 330.000 euro, ti thupi harxhi 7 milion. Ato i bie kezë si bie komuna hiç. A mundesh zoti kryetor, punonet e pika të ndryshmet. Unë me datë 5 janar ju kum drejtu juve me një email zyrtar, nuk e di a keni marr. Na vetëm sa e kaluam një rregullore për transparencë dhe llogaridhënie, për çfarë po tham edhe një herë, për mua çdo dokument që vjen që rrit transparencën është jam për, po e tha edhe dikush na nuk kanë avujt për ato dokumenta. Pse zoti kryetar nuk ma keni kthyer një përgjigje? A e dini që më keni shkel drejtën te më elementare, për antarit kuvendit, sepse antari i kuvendit ka drejt për me qenë informuar, këto rregullon ligji për veçëvizje lokale, statusi i komunës dhe rregullorja e punës. Unë zoti kryetar kam prit që reflektoni, ma ktheni një përgjigje të paktën me thonë, lemni edhe pak ku. Hiç nuk më një përgjigj. Të njëjtën rrugë si para orës ju po shkoni. E unë nuk jam në njëri që fort i mshëli sytë edhe vesht. Ju e dini që njëri prej zyrtarëve, i cili besoi që ka punuar më shumë tin komunë zyrtari për çasjen dokumenta publike dhe ka marrë në kallëzim penal sherrin neglizhencës zyrtarëve të huaj. Unë momentin që s'm kthehet përgjigja unë drejtona instancave të tjera. Pse s'm keni kthy përgjigje? Drejtorit të drejtorisë së arsimit i kam drejtuar dy pyetje me 16 janar, jemi mbrana fotit ligjor, besoi që ma kthen përgjigjen. Mirë, po drejtorit i kam dërguar edhe një email tjetër me datë 23 janar për cilën për talit ma këtën përgjigjen. Të nderuar koleg, unë e kam këshyr edhe një herë seancën kur kemi marrë vendim për bugjetin e vitit 2016. E kam këshyr edhe dokumentin. Në atë kohë kemi nda në amjete për mi bartë komuna nëzonsat që janë me nevojat veçanta. A më besoni ajo gjatë 2016-ës disa prej fëmive me nevojat veçanta që nuk janë shumë drenas, nuk janë pagu, nuk janë bord. E ju dini pse nuk janë bord? Se krejt bugjetin e ka qu pashtu i bo punësime, njërë të parregullt dhe i pom faqet e zeza. Leta jep një përgjigje, ku i murë 7676 euro për me pagu dork, për mësim dhansë, kur me 7676 euro, krejt fëmit me nevojat veçanta ishin bord në shkollë. Ju ka mohu e drejta ma elementare fëmive, për mi u dhe dorë ka e drejka njerëzve. A është turp kjo? Kjo është turp. Po, nëse ki probleme, mund është në doli ashtë, edhe ashtë në kështu, pej ashtë rrë... Dilë mare, mre, le ashtë mërë, më shë legojë. Ape qëtë qëtë doj ashtë e? Jo, këse ku t'i ma qëtë. Pikrisht, që si rrijat mund të doli ashtë. Se më do këtë na jem ku vendit kjo zyra, më këtë juvja. Pikrisht. Nëse ka probleme që i dhamë na i kënë, ka mjek, ka dhe hoqë të mirë, po ka dhe hoqë të mirë. Në dëbra shefë sonë. Po, prandej, unë sot kërkoj këto dri kërkesat mija zyrtare që kam që për mes e-mailit zyrtare, nikosisht kësha pas dëshirë, edhe kolegut që ka drejtu një pytje për drejtorit shëndetsis, me dit au këthy për gjigja, se për neve si antartë ku vendit është me rëndësi me dit. Zoti kryetor më erdhë mirë që e ceket sot që një qytetar ju ka shumë një mesaj që nuk e ka gjithë doktorin. O, pasha të modhe në zatë, jam para kamerës, gjdo 3-4 të nditu në marrë SMS atil. Nuk kam që me bon. O, është në fuqin tone, mi shti pak mi shtringu drejtartë, se drejtartë nuk kanë punu mirë. Falim dhe shumë. Gjavet, veç që bon...